Përshëndetje. Në deklaratën e fundit që kam bërë nga kjo foltore, mes denoncimeve të tjera, kam bërë edhe një denoncim në lidhje me ndërhyrje në sistemin e farmacive online të QSUT-s, për të fshirë përkohësisht datën e skadencës e një medikamenti. Bëhet fjalë për 1137 flakon të medikamentit Feiba, që përdoret për pacientët me hemofili. Kjo sasi medikamenti ka pasur datën e skadencës 31/10/2023. Në vlerë totale, sasia e mbetur, pra e skaduar e medikamentit Feiba, është rreth 1.35 milion euro. Skandali qëndron në faktit që me urdhër të ish-drejtueses QSUT-s Albana Fico, nëpërmjet një memoje e cila mban numër protokolli 126 fraksion 65 datë 29/10/2023. Kjo nëpërmjet kësaj memo, pra janë dhënë direktiva të titullarit të institucionit Albana Fico që kjo sasi e mbetur e barit Feiba të kalonte në shërbimin e onkohematologjisë pediatrike. Po si mund bëhe kjo? Kjo mund bëhe vetëm me ndërhyrje në sistem nga drejtori i IT-s në QSUT, i cili të fshinte pra datën e skadencës. Kur unë ngrita si shqetësim në dëgjesën që organizuam në Komisionin për Shëndetësi për skandalin e onkologjikut, ministra Koçiu, drejtoria e QSUT-s dhe drejtoresha e farmacisë qendrore e mohuan faktin, ndërkohë që deputetët e PS-s u vënë menjëherë përsëri në krahun e skandalit, në vend që të viheshin në krahun e mbrojtjes së jetës dhe shëndetit të pacientëve. Unë kam këtu në ekran kam komunikimin, shkëmbimin e emailëve mes ish drejtoresës së QSUT-s Albana Fico, e cila jep urdhër porosi bazuar edhe në memon që sapo e citova, midis Albana Ficos, Mirela Rexhepi, drejtoreshës së farmacisë, Enida Balla, zëvendëshefe e farmacisë, dhe drejtorit të IT-s, Rigers Haxhiraj, të cilët komunikojnë, pra komunikimi fillon dhe zonja Enida Balla, komunikimi dhe Anisa Seriani. Janë këta personazhe të cilat nëpërmjet komunikimit që fillon 2 ditë para skadencës, pra në datë 29/10, dhe duke i dhënë porosi i drejtuesit të IT-s Rigers Haxhiraj me një email të zonjës Albana Fico në 23:30 darkës, pra në mes të natës, i jep porosi Rigersit që të ndërhyet pas orës 4, kur farmacia të mbyllur, stafit mos jetë, të heqë datën e skadencës së këtij medikamenti për të bërë të nesërmen, pra me datë 8 mars të bëhet kalimi i kësaj sasie medikamenti nga farmacia qendrore në pavionin e onkohematologjisë. Aty faremir do vini re që i ushtrohet presion prej drejtuesit të IT-s që të marrë masa urgjente, sepse nga porosia e ish-drejtoresës Albana Fico kanë kaluar pothuajse 3 muaj. Nëse shkon tek në tabelat e fundit, janë disa tabelat e gjendjes në farmaci, dalje të medikamentit. Sigur se e shifni, janë futur si është bëhet fjalë pra për këto flakone, të cilat datën e skadencës e kanë datë 31/10, dhe nëse kalojmë, kjo është sasia totale, dhe ndërhyrja e në sistem është bërë në datë 7 mars 2024 për këto sasi 1137 flakone për vlerën në lek. Pra, pyetjet që unë do t'i përsëris sot janë: çfarë shtyu Albana Ficon, ish-drejtoreshën, që të kërkojë ndërhyrje në sistem? Pse u kërkua me insistim, kërkua në mënyrë të vijushme, edhe deri disa muaj, pra, pasi kishte skaduar kjo sasi Feiba, për të kaluar, pra, për të hequr data e skadencës në përmjet ndërhyrjes, pra manipulimit të sistemi, dhe të kalojë në farmacinë e pediatrisë,
kur ky sistem në fakt që është sistem shumë i mirë nuk e lejon në jetën e përditshme sepse në momentin që skadon ilaçi aty dele kuqe dhe asnjë veprim nuk mund të bëhet me ato medikament të skaduar. Pra lëvizja mund bëhet vetëm me manipulimin e sistemit dhe me heqjen e datës së skadencës. Është ende në farmacinë qendrore, edhe pse në korrespondencën e fundit ardhur nga drejtoria e QSOT-s, mua më është thënë që nuk ka asnjë sasi të skaduar të medikamentit të Feibës në farmacinë qendrore. Ky është një skandal shumë i madh, sepse është mashtruar parlamenti, janë mashtruar deputetët e parlamentit kur sasia e skaduar e është ende në pediatrinë, në farmacinë qendrore. Kush është arsyeja që mashtrohet parlamenti, kush është arsyeja që refuzohet informacioni me informacion të pasakt, duke shkelur kushtetutën, duke shkelur ligjin, sepse po pengohet një nga funksionet kryesore të parlamentit, pra kontrolli i ekzekutivit, kontrolli i pushteteve të tjera. Drejtoresha e QSOT-s, Ministria e Shëndetësisë, mbas këtij skandali, sot me njëherë duhet japin dorëheqjen e të largohet, pasi jo vetëm kanë dështuar në sigurimin e një të drejtë kushtetuese për shërbim shëndetësor, jo vetëm kanë dështuar të sigurojnë infrastrukturën, ilaçet, medikamentet, kurat, terapitë për pacientët, por edhe kanë lejuar manipulimin e sistemit online të farmacisë dhe qarkullimin e medikamenteve të skaduara të qarkullojnë nga farmacia qendrore në pediatri, duke mos kursyer as fëmijët. Sot është koha çdo pacient, çdo familjar, çdo i afërm të reagojnë. Të reagojnë për të drejtën e tyre kushtetuese për shërbim shëndetësor, të reagojnë për të mbrojtur shëndetin, për të mbrojtur jetën, për të mos e lënë ato në duart e abuzuesve kriminal që nuk kursejnë as jetën e fëmijëve. Derisa ata nuk ndalin në bamësinë e tyre, duhet të ndalim ne. Faleminderit.